100% s'i ka mojtë kërkush kurrë. Premtime kanë e sa i realizojnë nuk dihet. Na respektun edhe pej moshës e pej, se s'un s'un po ecëm as unë pej kome. Jemi në qendrën e votimit Fehmi Lladrovci këtu në Drenas, qendër e cila është hapur që në orën 7 të mëngjesit që qytetarët e kësaj komune të shfrytëzojnë të drejtën e tyre kushtetuese për të votuar. Aktualisht shihet një numër goxha i madh i qytetarëve të cilët kanë ardhur ta shfrytëzojnë këtë të drejtë të tyre, përfshirë edhe persona të moshuar. Sipas të dhënave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, deri në orën 13 në nivel vendi kanë votuar 272.177 qytetarë nga 2 milion e 25.105 votues të regjistruar, dhe kjo përbën 13.44% të pjesëmarrësve në nivel vendi. Nga gjithsej 2571 vendvotime janë procesuar 2014 ose 78.34 prej tyre. Në këtë qendër votimi, neve na u tha se nuk ka pasur ndonjë parregullsi të theksuar. Zonjë, po ju shoh që keni ardhur me votu, edhe fillimisht po du me ditë a janë, a vini çdo zgjedhje me votu? Po. Çdo zgjedhje vina me votu, që të afër e kena, s'jena larg, edhe kena qef me votu, kena qef me fitu, ai që është ma i miri, ata kandidat listë ishin gjitha, gjitha din, po bajshin, ashtu, po e zgjedhëm një që neve na konvenon, se neve na përfaqëson, edhe krytëm votimin, obligimin tonë e krytëm, inshallah, të shkojnë marë e mirë qysh, qysh duhet ma s'mirti. E, me qenë se the që jeni mundu me zgjedh një kandidat që mendoni se ju përfaqëson, sa menon që kanë me i majtë premtimet që i kanë dhënë gjatë fushatës? Po e s'i kanë majtë kurrë, as s'mujnë me majtë, edhe tash nuk besoj që i majnë krejt, po nashta bile pak, nashta bile, bile pak. Bile pak po shpresoni, a? Bile pak po shpresoj nëse ai krejt 100% s'i ka majtë kërkush kurrë, se s'mujnë me mojtë ato, çka, çka menojnë ata, nashta mm. kanë qef, po nuk mujnë me mojtë ato. Po, e procesi, qysh u dok, a ju ra me prit në ren, a pat naj parregullsi? Mirë shumë, na respektun edhe pej moshës e pej, se s'un po ecëm, as unë pej kome, e na, na respektun, u ulëm, në radha, votum edhe e krytëm. Do thonë, kaloi shumë mirë. Çdo gjë ka në rregull, hiç pa pa pik problemi. Edhe jo veç sot, po gjithë që është për ne u kon gjithë mirë, për tjetër ka nuk e di, veç për ne që kena dalë gjithë gjithë u kon mirë që të. I nderuar, a po më tregon fillimisht e qysh shkoi procesi zgjedhor? Mirë. A pa naj parregullsi, a pa diçka që të pengoi? Krejt në rregull. A t'ra shumë me prit në radhë? Ja, ju se Sallën e gjete me kohë? Shton. Gjithçka në rregull. Okej, po po besoj që fushatën ka ra pak a shumë me përcjell premtimet e kandidatëve. Premtime kanë e sa i realizojnë nuk dihet, E a është? qëto kesh ty të vetë, sa menon që kanë mi realizu? Po dikun e nuk po di me përqindje. Sa më ta merr menja ty? Za 30% më tepër se në realizojnë, se s'kanë buxhet më shumë. Mhm. Aja dihet. Po mirë. Po, e qysh po duket, qëto premtime që i kanë dhënë, a i kanë dhënë veç sa me fitu vota, a kanë dhënë që kanë menu që po, mundet me i realizu? Ah, ti, atë nuk e di. Dikush mundet me i realizu, dikush jo. Mhm. Të vë sa punu. Kanë punu, boll, punujnë apet. Të të sanë zim shumë mirë. Mirë, në rregull.